Por përveç pavarësisë së Kosovës, presidenti amerikan ka dhuruar vërtet çaste emocionuese kur pas takimit në fush krujë me përfaqësues të bizneseve të vogla në dalje e ka shfryrë të gjitha rregullat e sigurimit duke u zhytur me sturmës dhe duke marr puthje dhe përqafime të njerëzve. Le të ndjekim në këto momente pamjet pa koment. Presidenti Bush është rikthyer sërish për të dhënë autografe. Duke pasur se presidenti Bush është I entuziazmuar dhe I befasuar nga kjo pritje që I është rezervuar në Shqipëri. Ja ka përfunduar edhe vizita e presidentit amerikan George W. Bush në Fushkruj. Eskorta presidenciale do të udhtojë tani drejt aeroportit ndërkombëtar Nën Tereza, ku pas rreth një ore presidenti Bush do të lërë tokën shqiptare.